ju kam përzjedhur sot një verë veçanë. Është verë shqiptare, rezerva e Nurellarit, ka bërë 12 muaj barik proces me drurisit, pra cilësia verave shqiptare, por rritet nga vitin vit. Unë them që këtë do të aprovojmë sot, dhe do të ngelin të kashëm. Yo ta franja, baby que elegancia, perfume Chanel Dior, baby que fragancia, ta rica delicious, you look scrumptious, I just wanna be inside, feel your emotion, me mandas un emoji de eso que soy como el diablo, ¿por qué no hablas de frente, baby, háblame claro? En este cuento yo no quiero ser el malo, no mandes señales, vámonos directo al grano. Fillesat e saj e kantine ka pasur në vitin 96, që ka filluar të merret qoftë me kultivimin e vreshteve, qoftë edhe me prodhimin e shisheve të para. Duke qenë që unë dhe bashkëshortja ime vinim nga një profesion agronom, në mbarvon Universitetin Bujqësor, menduam që mund të investonim dhe ishim më të denjë në këtë fushë. E kishim të vështirë për të përshtatur me tregun për verat. Duke ardhur verat nga jashtë, ishte e vështirë për të përshtatur me tregun e brendshëm për të prodhuar një produkt cilësor që t'i konkuronte verat e huaja. Tu jemi, si të shifni, në vreshat e kantinës në Rëllari, me një faqe prej 7 hektarës, me varietete kryesisht autoktone, pjesën sipër me kemi autoktone ku përfshihet debina, pulsi i beratit. Si që shifni, këtu jemi në tokën që kemi kultivuar varietetet autoktone të rrugjit. Dhe është një tokë potasike, tokët cilat janë të shumë të mira për vreshtin, me i lartësi mbi 700 metra mbi nivelin e detit, përbejnë një produkt jashtëzakonisht cilësor për prodhimin e verës. Tu është shullë, është me një kundërdrejtim të jashtëzakonshëm, është linje pendim, është kundërdrejtimi më i mirë i kultivimit të vreshtarie cilësore. Dhe në moment që bistaku del në shesh, merë dhe rezën e direkt kryet e fotosinteza në maksimalisht. Sigurisht, kërkesat janë për eksport, neve në pamundësi për ta përballuar me gamën e prodhime, kemi quar një pjesë në Zvicër dhe në Macao. Synimi i arshëm është që ne të kemi në sasia që provojmë, të pak të në eksportit në bëllojnë 30% të sasis që në kemi zbërësën. Jo vetëm për vreshtat e mija, por e të gjithë vreshtat që gjenë në Shqipëri, ata janë godxat shokua, gjenë një diversitet të jashtëzakonshëm të natyres, dhe cila në bëne favorit në provimin e rrushit. Absolutisht kam pasur një ende në fillimisht që mundja do të të realizoja një kantinë kaq elitare. E arrita të bëjë dhe ju them dhe gjithë vreshtarve, ju them dhe gjithë investitorve në fushën e energjisë, pos endëruan nuk realizojnë dhe të diska. Endra me punë realizohet shumë kollaj. Tu jemi në kantinën Nurellari, kantinën familjare do të thosha, pasi ne jemi tre vlezër dhe prindit tanë që nga kanë mbështetur. Ka qenë pjesa e rezervave të shtetit, e ndërtuar nga banorët e fshatit ose ustalarët e fshatit në 1972-shin, ka ruajtur tipicitetin e vetë. Dhe kemi ruajtur për të shpjeguar dhe më shumë për turistat, për vizitorët.
Dhe sigurisht sot kemi këtë pamje si rezultat i gjithë bashkëpunimeve shumë të fortë dhe të ngushtë në familje. Po çfarë ka brenda kjo ndërtesë? E shohim? Ka turist, ka njerëz që kanë qejf të shijojnë natyrën. Tu njerëzit shijojnë edhe diellin. Dielli është një doktor në vetëm mund ta quaj, pasi pasuron edhe trupin e njeriu, flokët, lëkurën e gjitha. Kështu që pjesa e verës me pjesën e shëndetit lidhet shumë mirë bashkë me njëra tjetrën. Prandaj edhe natyra t'i falë këto janë falas. Ngrohtësia normalisht është pjesë e fshatit, pjesë e kantinës. Ja të ndërthurat të paktën nuk kanë ka një balancë perfekte midis njëra tjetrës. Në moment që ti vjen nga pjesa e jashtme, ku është vërtet shumë vap, kur impakti parë kur vjen brenda është një ftohtë, një diferencë shumë e madhe temperature. Pasi gjithçka guri mban atë pjesën e freskisë, gjithçka është menduar dhe mirë menduar për t'u termoizoluar, që gjithçka që qëndron në pronën tonë, të jetë e freskët, sigurisht që është në funksion të cilësisë së verës. Tu janë çmontuar vozat të cilat kanë qenë në punë nga ana jonë, kanë pasur një histori për ne pasi na kanë dhënë ato frutët e para të cilësisë verës, dhe normalisht ne kemi rikthyer atë vlerësimin që ato na kanë bërë më parë dhe ne kemi vendosur që ju jeni të parat për ne. Kështu që ne do vazhdojmë me ju të ngelemi. Edhe ambazhurat, gjithçka është përgatitur tek mjeshtrat e zonës së Beratit, të cilët akoma janë në moment pune, njerëz të vjetër që kanë pasion të ri, duke kombinuar ide tona me bukurinë edhe artin e krijuar prej tyre. Atyre produkte që ne kemi sot për momentin janë 8 produkte. Kryesisht është përkushtuar vëmendja tek pjesa e autenticitetit, që thashë edhe më përpara, gjërave lokale, gjërave autoktone të zonës. Atyre vazhdojmë me verën e parë, e cila quhet Lavardar. Është një rrush lokal i zonës së Beratit ska parë përmet, Debin e Bardh. Lavardari është brendi i krijuar nga kantina Nurelari. Ndërsa vera e dytë e Bardh është Pulsi Beratit. E kam quajtur Pulsi Beratit për të krijuar edhe idenë që Pulsi është i zonës së Beratit. Nuk njihesh më përpara, por agronomët e sotshëm, babai im ka ndikuar në pjesën e ringjalljes ose rindërtimit të vreshtave me Puls. Më pas kemi një verë të veçantë, verë e veçantë për ne, për arsye sepse rozeja nuk është një verë e njohur ose një verë e konsumueshme në Shqipëri, por ka filluar vitet e fundit që të testoj edhe unë vetëm, por dhe tregu ta kërkoj. Dhe përbehet nga rrushi Serina e Zezë. Kalojmë tek vera e tjetër, vera e Kuqe, që është një nga verat që më të vjetra do thoja, pasi kjo është vera që na ka dhënë frymë edhe nga ana financiare, por dhe nga ana e brendit. Quhet Montemeca për arsye sepse ka një miksim të tre variteteve internacional, Montepulciano, Merlot dhe Cabernet Sauvignon. Është vera më shumë e prodhuar dhe vera më e shitur në kantinën tonë. Kalojmë pastaj më mbas tek vera e Kuqe, Serina e Zezë. Është vera e Kuqe e prodhuar për herë të parë nga kantina jonë. Ndërsa vera më e veçantë është Rezerva Superiore, vera më mund ta them më elitare që ne prodhojmë. Pasi veçantia e kësaj vere është prodhohet vetëm në një parcel. Kjo është një rakijare, quhet Arabon. Është nisur thjesht dhe vetëm diçka kurative nga mamaja ime, sepse kurohesh nga tiroidet në atë kohë, nga doktori, dhe doktori i sugjeronte pjesën e difuzionit midis rakis dhe lëvorshës e jeshile të arës. Dhe në mandej merte jodin, përfit të jodin dhe diçka më shumë mjekësore, më ta thoshe. Por në vitet të vazhdim, arrita që të interesoshe që çfarë po pima, se duha ta shoh edhe unë.
Edhe aty vazhdova pastaj të eksperimentoja, derisa nxora një sasi rreth 1000 shishe. Ndërsa vera e fundit, edhe kjo mund ta them është vera e fundit në degustim. Vera e ëmbël jep një shkripësi ose një shlodhje të fytit, duke ndihmuar trupin që të jetë truri të përdorë më shumë glukozë në këtë fund të testit. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Është pjesa ku stazhonohet ose mund të themi fle vera për një kohë relativisht gjatë, duke parë dhe potencialin e vozës, po edhe të verës sa kohë mund të vjetërohet në voza druri. Tu jemi 5 metra nën tokë, është një investim, vërtet investim brezash, është bërë faktikisht me shumë mundime, shumë lodhje, por është diçka që do t'i rezistoj kohës dhe do jetë do plaki shumë breza, mund ta them, me kënaqësi, sepse kemi bërë diçka që edhe do t'i rezistoj kohës. Është një hapësirë, mund ta ndjesh edhe lagështinë ajrore dhe freskinë dhe vërtet relaksohesh, mund të them një relaksohesh edhe në ambienti, pjesa e ngrohtësisë të ndriçimit, pjesa e elementit të gurit, elementit të drurit edhe elementit të ambazhurve që janë të kombinuara me ngjyrën e dritës së ngrohtë. Shoh disa vite këtu, historiku i kantinës. Këtu vlen të theksohet shishet e para që ka prodhuar baba im. Unë nuk kam qenë firmëtar i kësaj, pasi daton që në vitin 96. Është një etiketë e vjetër, një etiketë realisht e bërë në Itali. Kam qenë i vogël, e kam ndihmuar dhe maman time kur kemi vendosur etiketat me dorë. Kemi verën e kuqe, e cila është prodhuar në atë kohë, quheshe Sangiovese dhe shkruhet edhe në shqip Sangiovese. Është interesante pasi edhe kantina ka pasur emër tjetër, ka qenë një përzierje e shkronjash të gjyshit të dy vëllezërve, domethënë tre vëllezërve. Sami, Mondi, Levi, Samo Levi ka qenë kantina si fillim. Pastaj normalisht ndryshimi gjithmonë vjen për mirë ose për jo, por ne realisht e ndjehemi të nevojshme që këtë kantinën Samo Levi ta hiqim dhe të vendosim kantinën Nurellari mbi emrin e familjes, pasi kështu do trashëgohet edhe në brezat e ardhshëm. Verat që janë të ambalazhuara këtu me numrin që shifni sipër, bëhet fjalë për një histori të vjetshme. Vllai im i madh u martua dhe si për martesë unë bashkë me familjen time i bëm një dhuratë me fjalë të verës Rezerva Superiore, të 18 tavolinat që kemi pasur në ditën e dasmës. Tu janë ruajtur të 18 numrat, përveç numrit 1 i cili mungon pasi çdo vit që vllai kthehet nga jashtë, ne e mblidhemi si familje dhe kemi bërë si traditë që të hapim në një shishe dhe normalisht sipas radhës. Tu jemi në ambientin e ambalazhimit, është një ambient i rikonstruktuar, një ambient ku punohet me qetësi. E kemi bërë në këtë mënyrë pasi jemi të detyruar që t'i ruajmë kushteve të punës edhe për mos gabuar, por edhe për të punuar lirisht. Gjithë të shishet vendosura janë rreth 16.000 shishe, janë të vendosura nga një person ose një punëtor, vendosë dhe shishet në mënyrën më të rregullt të mundshme. Unë i them vendosë, s'ka problem. Okej, thot ai, vetëm kur del pas në fund që mund t'i vendosësh edhe vizoren dhe dalin të gjitha drejt. Këtu jemi në hollin e hotelit. Pothuajse ka përfunduar, nuk detajet vogla që mund të realizohen më vonë. Shishet që janë bërë, nuk e di, unë nuk e prisja që ta realizonte babaj, në atë kohë unë kam qenë në Tiranë, edhe nuk erse kam ndjekur punimet, por që kur i pash edhe unë u surprizova, më duk diçka e re. Ndërsa në dy akrat kemi balancuar 3 dhoma ndej, 3 dhoma këtej. Gjithmonë në funksion të pjesës së kantinës.
është relaksuese, sigurisht që ke fushpamje në pothuajse 180 gradë. Këtu jemi në dhomën e degustimit, jemi munduar që të ndërthurim klasiken me modernen, duke futur edhe element në funksion gjithmonë të degustimit profesional, duke parë dhe dritën naturale që fokusohet nga dyja kratë e dhomës degustimit, jemi munduar që të sjellim profesionalizëm dhe njerëzit të shijojnë natyrën, të shikojnë edhe gjelbërimin e zonës rreth. Të gjithë tavolinat që janë prodhuar në Berat, kanë pasur një fillesë. Me fjalë fillesa parë ka qenë ideja e arkitektit, duke parë gjithë zonën, duke parë tokat të cilat janë të çrregullta, janë parcela dhe janë vendosur në një tavolinë e cila do të përshkruaj çfarë është prodhuar, është po pihet këtu. Champagne and wine, bubbles in my head, you're so divine, he said. Vera jonë është një verë që fletë, është një verë me identitet, është një verë ku gjithë pasioni familjes është derdhur ose është futur brenda një shishe, e cila pasiron gjithë historikun që nga fillimi i prodhimit verës deri më sot. Me softly on that bench there by the sea. Gëzuar Levent dhe më thuaj se çfarë shije ka kjo verë përpara se të pi dhe unë. Nuk e kapur në momentin më të mirë, pasi atë po provoja. Atëherë direkt sa provoj verën e kuqe, më vjen në mendje frutat e pyllit, frutat e errta, që shija e tharë, kumbla e tharë, trëndafili i egër. Gjithashtu ndihet edhe mineraliteti i tokës, origjina e lindjes së këtij vreshti. Gjithashtu ndihet edhe mineralitetin, aciditetin, butësinë midis njëri tjetrit. Gjithashtu taninat janë goxha të gjalla, janë të freskëta, që tregojnë që kjo verë ka akoma rrugë për të bërë dhe të kërkon për herë të dytë. Pra më provo, më shijo prapë. Për verën e kuqe këndohen shumë këngë. Nësa për verën e bardhë vetëm një. Ha, moj verë e kuqe të isha dhe unë si ty. Gëzuar, faleminderit shumë, ishte një eksperiencë fantastike, kjo që kaluam sot në kantinën Nure Lari. Ishte kënaqësi. Those lying eyes, I'll always remember.